Kur ti dhe të me shka pasonik, thët. Kur smut që më konë, thët pasonik më i madhë jam one. Shumë e vërtit është. Bravo, po e vërtit është. Me që jemi të porët edhe i përmenëm dorsmat më herët, ta është disa dorsmat që i kini anullu, këtë pandemi se ja kini këthy ko porët. O puna që na drejtë me thonën, si këna anullu dorsmat, na si këna anullu. Po dhe? Po jo, po, jo, po pandemia. Po, dhe me thonën, pandemia e ka anullu. A ja kini këthy porët një është radit? Po mundu është me në lofoj neve, na si kemi anullu. Pandemia e ka në lumë. Po porët ajo keni kthy njerëzve. A? Porët ajo keni kthy, por shumë ka porët. Po porët mi kthy. Ka edhe ajo mi kthy në nacionin. Por shumë ka or dikush ti ka dhon 500 euro ko por burra dhe ka thonë është anë lusi vjet dorsma, zdihet mas 2 vjet e amota smot. A martu pa dorsma. Na vina knojna. Po porët me po më tiri pa have kthan. Have kthy. Pa që më nai kusht ti për mu ose na fjol nuk bojnë ai kthen apo me qef. A është e vërtetë? Vetë. Ka edhe ajo që na. I bushi bollot jam këna këtu njerëz. Se po na vijnë porë, se jo. Po vijnë tonë. Po çfarë do? Po e ketë interesant është kjo. Çfarë është? Është smuj, ke ju vijnë porë. Jo, pra na krejt shumicën edhe mi shku pa porë. Po porë mi shku ka imi këtu ata ne kanë dhon porë. Bënë sinqert burra ju vini këtu porë njerëz, mos tash mos bëni ai gore. Jo, shumicës jo, valla, shumicës jo. Dikuj po po. Do vjen. Tash njëri po do të punjon, a dit jema i mollit. Ti vetësh. A e keni kthy porë? Jo, nuk vjetën për porë kërkuash hiç. Okej, ne kemi kthyr sa drejt tash. E vërtetë është ja keni kthy kreva? Tonve jo kemi kthyr se. A ftoi mosh son tani dashmur ka orë mi avli ko porin. Na. E ka në lu dorsën. Na se kemi thirr ku. E ftoi me dorën e tij. Hajde. Ku shkon mi? Si kem ku? Ku shkon? Mirëmbrëma, shënë. Përshëndetje, mirëmbrëma. Shënë, ani mirë, na nimi pak a shumë. Unë e ku pas dasme sa të e si vjetë në pej, laun ku pas më martu. Ta është nash të apeshtuim për në motë, alo sigur nuk dhijet, se dhe për pandemis nuk për dhijet që ka bëhet. Kështu që mas e veqen njës më lafdu, kështu të ashtë bilet, ti, që të pore, di shka t'ja bujmë një qysh. Hanë pa mirë, bë. Anë që atë kemi e ti, a? Ta është pandemia, dimri. Nuk ka puna që e mjetë vishëllë që aty, po është dhe pandemi, është problem. Edo nuk përdi ta po mojta jo, ma se vishëllat për këtheni. Oshë mi mjakëthi ko porë njërë. Ja, ja, po drejte me thonë në është... Në është të këtë dorës me bënë... Vitin e arshëm. Në 90% është ta e bëjë vitin e arshëm. Pari 90%. Edhe jo keni më konë, a mo për tash është pak dimi, o në kanë zubak të kanë zi. I bësh të e nërë për si për vëllohë, thoja këna të porë. I bësh, përse zga të dhone pas njërë, ja, dini me në vesh jashtë. Po. Jo, vesh, është ko nevoje. Në dosën është ta moja, në motë ju thire, a petë tani... Ma se kiti vesh me ne morë porët e tani së në thirë. Ja, nëse e moj ju thiri. Po, shtu në Gjermonia, ku me... Shtu dhe blenë drumë të i hame së në... Falimdejë shumë. Falimdejë shumë. Na shijem kismet më të petë. Nuk ko problem e shumë. Në të mirë, falimdejë, në ma falë paka, basë kem qëtu që dhëmë.